Për problemet me zemër do të flasim sot në kuadër të emisionit Mjeku në studio. Me ne i ftuar është profesor doktor Gani Bajraktari, i cili është kardiolog. Ndërsa, ne do të flasim posaçërisht për pamjaftueshmërinë e zemrës dhe problemet të cilat paraqiten. Dhe në anën tjetër, ka ardhur lajmi mirë se së shpejti do të aprovohet edhe zemra artificiale. Kuptohet që ky lajm më tepër është lajmi mirë për botën, mirë po kur një gjë e tillë ndodh në vendet e zhvilluara, e dim se për një kohë, nuk e dim për sa kohë, por mund të jetë edhe në vendin ton, ku zemra artificiale e dim se bën zgjidhje jetësore për një numër të madh të pacientëve. Emisioni ynë edhe sot është i drejtë për drejtë, natyrisht që presim edhe telefonatat e juaja, por ndoshta më tepër do të flasim sot rreth problemeve, do të marrim sqarimet e doktorit, telefonuesit do të inkuadrojmë, por ndoshta pak më pak se radhëve të tjera, për të vetmën arsye që të kemi mundësi të marrim më tepër sqarime. Doktor, mirëmëngjesi dhe mirë se ardhët në emisionin tonë. Mirëmëngjesi, mirë se u gjej. Faleminderit. Pra ka problemet shumë ta me zemrën. Pamjaftueshmëria e zemrës është problem shumë i madh, ku një numër i madh i pacientëve ankohen, jo vetëm vendin tonë, por edhe në botë. Por bota siç duket këtë problem do ta zgjidhë së shpejti me aprovimin për vendosjen e zemrës artificiale. Në fakt, lajmi i mirë që Agjencioni Evropian për Produkte Medicinale ka aprovuar, ka miratuar përdorimin e zemrës artificiale në njerëz të gjallë, është një lajm i gëzueshëm për komunitetin mjekësor, por edhe në radhë parë për pacientët. Por nuk është se është, domethënë, është zgjedhur gjithçka në kardiologji, sepse smundjet kardiovaskulare janë smundjet më të shpeshta dhe më vdekjeprurëse në botë, mbesin më vdekjeprurëse, madje edhe në kohën e pandemisë, domethënë konkurrente me COVID-19. Kështu që si shkaktar kryesor i smundshmërisë dhe vdekshmërisë në krejt botën, është problem me një metodë ose me një trajtim të caktuar si të thuash, të zgjidhen të gjitha problemet e kësaj këtyre smundjeve kaq të përhapura sot në botë. Fillimisht për teleshikuesit, kemi thënë edhe më përpara, por dua të potencoj edhe një herë se në këtë shekull gjithsesi, smundjet kardiovaskulare të zemrës dhe tenëve të gjakut mbesin shkaktari kryesor i smundshmërisë, i hospitalizimeve, i rasteve emergjente, në qendrat emergjente e tjera, prandaj duhet popullata të edukohet në mënyrë që të kemi sa më pak si pacientësh, dhe kjo do të çliront edhe sistemin shëndetësor, edhe punën e mjekut, do të mirëshim më shumë dhe më mirë me më pak pacient. Prandaj, fillimisht, ato të mos harrojmë ato këshillat që pacientet, faktorët të rrezikut për smundje kardiovaskulare, të cilat janë shumica nga ato të modifikueshme, do të thonë mjekimi i mirë i diabetit, mbajtja e nivelit të sheqerit në nivel normal, tek diabetiket, pastaj kontrollimi i yndyrnave në gjak, kontrollimi mirë i hipertensionit arterial, shtypjes lartë gjakut. Po janë të lidhura zakonisht të shkojnë si garnitur këto probleme në organizëm. Dhe ndërprerja ose mos fillimi, mos mirë të thjesht mos fillimi i pirjes duhanit, por ata që e pinë në rastin e parë të mundshëm ta ndërprerin sepse janë faktorët madhor të rrezikut dhe të gjithë ata të modifikueshëm. Sepse gjithsesi smundja iskemike e zemrës, smundja iskemike e zemrës që shkaktohet nga ateroskleroza, nga ngushtimi dhe më vonë mbyllja e gjakut, mbetet shkaktari kryesor edhe i pamjaftueshmërisë së zemrës. E tash me qenë se është sot tema pamjaftueshmëria e zemrës dhe zemra artificiale, fillimisht do të shpjegoja se çka është pamjaftueshmëria e zemrës. Domethënë zemra është një organ qendror i organizmit njeriu, është domethënë organi më vital, organi si thuaç motori i trupit njeriu, sepse pa të gjitha organet tjera do vdesin, sepse ai mban jetë. Të gjitha organet tjera, syrin, dorën, këmben, dhe të gjitha organet që ka organizmi njeriu, dhe pa funksionimin e zemrës, me ndaljen e punës e zemrës, në një periudhë të caktuar kohore do vdesin të gjitha organet tjera. Një dikush nga këto organe më shpejt, si që është truri, brenda 3-5 minutash, dhe disa organet tjera mund të jetojnë edhe, nështë edhe me shumë orë, si që në thënjet, flokët e tjera, nërsa muskuli zemrës, është thënë dhe është studiuar dhe është konstatuar se jeton rreth mesatarisht 90 minuta pa oksigen, pa gjak. 90 minuta? Po.
Në fakt, zemra, pavarësisht se është një organ kaq vital, është një organ I thjeshtë dhe ka vetëm një funksion të vetëm. Një funksion të vetëm të cilin e mban me besnikëri për vitet e tëra, për 100 vjet, 90 vjet, dhe ajo është funksioni pump I zemrës. Çfarë do të thotë fioni pump, funksioni pump? Funksioni pump është se zemra merr gjakun nga mushkërit, gjakun e pastër me oksigjen, dhe pastaj atë gjak e pompon dhe u adhuron të themi, organeve tjera që të rrinë në jetë. Dhe shumica e smundjeve, ose mund të them të gjitha smundjet e zemrës, pavarësisht ato janë smundje valvulare, smundje hipertenzive, dëmtimi I muskulit të zemrës nga hipertensioni, smundja iskemike e zemrës, infarkti, e tjera, diabeti, kardiopatia diabetike, por edhe anomalitë e lindura të zemrës, miokarditet, pezmatimet e muskulit të zemrës, të gjitha këto qojnë në një entitet klinik që quhet pamjaftueshmëri e zemrës. Do të thonë në një stad të caktë të avancuar, të rënduar, më mirë të themi të rënduar, të smundjes, ato të gjitha këto smundje qojnë në dobësimin e muskulit të zemrës. Dhe muskulit zemrës në vend se të tkurët normal, ka një tkurshmëri të reduktuar, ka një tkurshmëri të keqe, dhe kjo tkurshmëri shkakton atë që ne e quajmë rënje të funksionit pump dhe me këtë edhe rënje të edhe pamjaftueshmëritë e zemrës dhe pacienti ka të gjitha shenjat e pamjaftueshmërisë. Fjala pamjaftueshmëri e zemrës është sinonim edhe saj e saj është edhe insuficiencë e zemrës, por ne e kemi shqipru, sidomos në Kosovë, fillimisht para 20 viteve e kemi shqipru si pamjaftueshmëri e zemrës. Madje kemi shkruar edhe një libër për pamjaftueshmërinë e zemrës në vitin 2004 është botu. Është një libër shumë I mirë, nuk e dinë se akoma gjendet në shitje ajo. Po, a është vonë, më falë që të ndërhyj këtu, kur ndodhë pamjaftueshmëria, a është vonë fakt për organizmin? Si mund të reagohet më herët, a ka shenja, simptoma që të parandalohet të më zvitë dhe të kjo gjendje? Parandalimi është kryesisht trajtimi korekt I smundjeve tjera. Për shembull, një pacient që ka infarkt akut të miokardit, fillimisht ai duhet të shmang faktorët e rrezikut, në mënyrë që të mos ketë fare infarkt, po edhe nëse vije deri te infarkti, atëherë duhet me hap atë enë të gjakut brenda 90 minutash. Në mënyrë që ndodh? Që në Kosovë ndodh shumë rallë, për shkak të sistemit shëndetësor jo mirë të organizuar, por edhe për shkak të mentalitetit të popullit, sepse ai njeri që ka dhimbje gjoksi, fillimisht të ne është, dhe më thonë, fillimisht mendon se është nga stomaku, nga lukthi, pastaj merr një ilaçe aty që ka, pastaj pyet një komshi të vetin ose dikë tjetër në fqi, se çat bëj se më ka ndodhur, pastaj shkon te një mjek familjar kadal kadale. Dhe derisa ai mjeku familjar e viziton e çon te një specialist ose nuk ka EKG aty ose dhe kalon këy 90 minutë që I ardh. Dhe pastaj hapja e asaj arterie është e rekomanduar në gjithë botën, guideline-et e rekomandojnë, por domthonë rezultatet përfituese të pacientit janë të pakta ose në shumë raste kemi edhe mos përfitim fare, sepse muskuli I zemrës vdes dhe me vdekjen e muskulit të zemrës pastaj parandalimi I pamjaftueshmërisë zemrës është për shembull trajtimi korrekt I anomalive të lindura të zemrës të fëmijët. Pastaj anomalitë e fituara të zemrës, të valvulave të zemrës, të cilat në Kosovë. Po gjitha këto anomali faktikisht do të korrigjohen, disa janë të korrigjueshme, po flasim për vendin tonë, por një numër prej tyre nuk korrigjohen faktikisht. Jo, unë besoj që shumica Kosova nuk Kosova ka ecë shumë për në mjeksi për smundjet kardiovaskulare. Po thuaj se të gjitha trajtimet e smundjeve kardiovaskulare, përveç disa rregullimet të rralla të ritmit, që janë numëri I vogël I pacientëve, dhe transplanti I zemrës, që nuk kryhet në Kosovë, të rriturit po thuaj se të gjitha të tjera të kryhen. Dhe kjo është një arritur e madhe, të cilat nuk janë kry para jo më larkë se një dekade, themi, ose ashtu afërsisht. Dhe tashi, domthonë duhet me parandalu dhe këto harrova të them edhe anomalitë e lindura të zemrës ne jemi akoma keq me trajtimin ndërhyrjen kirurgjikale të pacientëve me anomalitë e lindura të zemrës nuk kanë kolegët kardiokirurg në eksperiencë të madhe të subspecializuar në këtë drejtim megjithëse kanë filluar aty si duket dhe së shpejti do të trajtohen ato por edhe për anomalitë e lindura të zemrës domthonë shteti është kujdesur që është e vërteta që këta fëmijë nxjerr jashtë për operacion dhe shumë nuk besoj që dëmon të një kambet disa nga shoqata humanitare, disa nga të paguar nga vetë ministria,
për trajtimin e këtyre sëmundjeve dhe pothuajse të gjithë janë trajtuar me kohë, nëse janë diagnostifikuar mirë nga mjeku dhe nëse natyrisht familja ka qenë vigjilente që këta fëmijë të nxjerrë jashtë vendit. Domthonë parandalimi i pamjaftueshmërisë së zemrës, mirë po, jo gjithmonë është i mundur, sepse ndodh që një pacient ka infarkt inaugural, ne i themi, ose infarkt që është fazë për herë të parë, dhe zëm të befasuar pacientin, ai nuk di që ka. Dhe ky infarkt pastaj ka shenja të theksuar, ndodh një infarkt dhe s'mund ta di fare. Ndodh i beft i papritur. Dhe ky infarkt zakonisht këto lën dëmë më të mëdha në miokard, në muskulin e zemrës, të cilat shkaktojnë pamjaftueshmërinë e zemrës. Pra jo çdo herë pacientët mund të shmangen shfaqjes së pamjaftueshmërisë së zemrës. Ose për shembull miokarditi, që për fat të mirë është një sëmundje rrallë, pezmatimi i muskulit të zemrës, por që kur ndodh befas, nuk kemi me mundësi të parandalojmë atë dhe zakonisht lën sekuela, pasoja të rënda, të cilat kalojnë në pamjaftueshmërinë e zemrës. Por tash të kthehemi pak të flasim për vetë pamjaftueshmërinë e zemrës. Çfarë është? Dhe si ndihen pacientët? Kjo është në rëndësi një person, cilat janë simptomet kryesore që të di dhe me kohë të lajmërohet te mjeku. Po thuaj se simptomi kryesor dhe i vetëm i pamjaftueshmërisë së zemrës fillimisht është frymëzënia. Domthonë frymëzënia. Pacientët fillimisht në stadet e para të shfaqjes së pamjaftueshmërisë së zemrës kanë domthonë frymëzënie në ecje të sforcuar, pra është një burr me kondicion të mirë, i cili normalisht ecë dhe nuk lodhet, nuk ka frymëzënie, pa me kalimin e kohës ai fillon të ketë frymëzënie dhe ankesat e para kur vinë te ne vizitorët, thotë unë kam nuk më është zinë fryma më përpara, tash më zihet fryma kur ecë për shembull, kur ngutem me nxon autobusin ose kur ngjitem shkallëve deri në katë tretë, kam frymëzënie. Dhe kjo frymëzënie mund të jetë edhe nga sëmundjet e mushkërive, mund të jetë nga ndonjë anemie rëndë, mund të jetë nga mungesa e kondicionit, mund të jetë nga depresionet, nga sëmundjet mendore, por në shumicën e absolute të rasteve është nga zemra. Dhe atë nga pamjaftueshmëria e zemrës. Dhe më vonë në stadet më të avancuara është një klasifikim nyha që quhet nga New York Heart Association, ata kanë dhënë nyha 1 2 3 4 dhe kanë ngel për pothuajse një shekull në aplikim kjo ndarje dhe kur kalon në nyha 2, kur kalon në nyha 3 pastaj, kjo frymëzënie vjen duke u theksuar edhe në aktivitet fizik fillimisht më të vogël, pra kur ecën në rrafsh në 100 metra thotë mzinet fryma pacienti, kurse më vonë edhe në aktivitet minimal, pra kur pacienti shkon në banjo, kur kryen domethënë aktivitetet më të domosdoshme fiziologjike, ka frymëzënie. Dhe në stadet më tepër të avancuara, në stadet terminale, në stadet kur domethënë pacienti vërtet ka një vujtje të madhe, frymëzënia ndodh edhe gjatë qëndrimit shtrirë, madje në disa raste edhe gjatë qëndrimit ulur. Dhe këta pacient kur kanë frymëzënie edhe në qëndrim ulur, domethënë këta kanë një prognozë më të keqe dhe kanë nevojë për një trajtim emergjent, sepse mund të vijë deri te ajo që ne e quajmë edem akute mushkërore. Edema akute mushkërore ose ajtja akute e mushkërive me sinonim është kur domethënë mushkërit fillojnë me mbush mos me mujt me uzbraz nga likidet, nga plazma, nga gjaku dhe ato mbushen dhe pacienti ka probleme marr frymë. Dhe në këtë rast duhet oksigjen, terapi, lasix, edhe elemente për ta zbutur gjatë tjera për ta zbutur dhe domthon me thotë vërtetën tash vdekshmëria edhe në edemen akute mushkërore është jo i lartë krahasuar me vite më përpara. Mbaj mend se domthon në vitet e pas luftës shumë nga këta pacient për shkak të kushteve të përgjithshme dhe kushteve në spital, edhe mundësive të mjeteve ndihmëse, ka qenë më e vogël për t'ju ndihmuar pacientëve, kurse sot jemi të pajisur më mirë dhe me të vërtetën edhe edukimi shëndetësor i popullatës është më nivel, sepse emisionet e shpeshta në gjitha televizionet dhe në televizionin tuaj e kanë bërë vetën, por edhe edukimi permanent i vazhdueshëm. Mos harrojmë që në Kosovë ka ndodhur 5 kongrese nacionale të kardiologjisë, ku kanë ligjëruar figurat më eminente të kardiologjisë evropiane, ku kanë sjellë trejat e kardiologjisë dhe një 4-5 simpoziume
ndërkombëtare po ashtu, të organizuara nga DAD atëherë, fillimisht në vitet e pas luftës, dhe si të thuash, kosovarët, mjekët kosovarë kanë ndëruar konceptin e trajtimit të pamjaftueshmërisë së zemrës duke avancuar dhe pikrisht në qoftë se ne qalojmë në trajtimin e disa smundjeve tjera më të komplikuara themi, trajtimi sidomos medikamentoz me barna i pamjaftueshmërisë së zemrës në Kosovë, unë mendoj se është në nivel jashtëzakonisht të kënaqshëm, kolegët edhe mjekët kardiolog në rrethe, por edhe mjekët internist dhe mjekët familjar, si duket fal edhe këtyre konferencave ndërkombëtare që ne kemi pas në Prishtinë dhe në qytete tjera, pra fal një edukimi permanent të vazhdueshëm, fal internetit ku ata kanë qasjen në webfaqe të rëndësishme për trajtimin mjekësore. Sot unë personalisht edhe në cilësinë e profesorit të kardiologjisë, edhe në cilësinë e kryetarit të Shoqatës të Kardiologëve të Kosovës, mund të them lirisht për para opinionit se në trajtimin e pamjaftueshmërisë së zemrës medikamentoz, ne nuk dalojmë nga vendet perëndimore. Pse po e them nuk dalojmë? Sepse shumicën e këtyre pacientëve në Kosovë, shumicën i ndjekin permanent kardiologët dhe mjekët internistë. Ndërkaq në përëndim, shumicën nga këta i ndjekin mjekët familjar. Dhe mjekët familjar kanë patologji të ndryshme dhe realisht, dëmonë, mos ma mërë një për të keqë, po shumë pacientë që vinë nga vendet shumë të zhvilluara me pamjaftueshmërisë së zemrës, ne jemi të detyruar të situasht të korrigjojmë terapinë, sepse atje, dëmonë, këta pacientë që jenë kronikë nuk e kanë luksin ose nuk e kanë sistemin në ngritur shëndetësor të atilë që të shkojnë të kardiologu, ndoshta ata shkojnë njëherë në vit, por jo sikur të ne që ka mundësi të vijë gjithë muaj e tjera. Mirë, si me na gjuhët e situata, a kemi numër të malë të pacientëve në vend, bazë rastëve të cilat ju lejmëron juve dhe kolegve, që kam pamjaftueshmëritë e zemrës, në qëfar stade zjetë, smundje do tëtë, dhe a është më pas e leta, po si me na gjuhët utje? Unë mendoj se, domanë, pamjaftueshmëria e zemrës është një entitet klinik shumë i përhapur në botë. Pamjaftueshmëritë e zemrës kanë të shtetet më të zhvilluarat botës, por edhe Kosova nuk është larkë saj, ose mund të themi ka numër më të madhë. Ne gjithmonë atë që e kemi problem me e potencujen statistika, sepse nuk kemi statistika për pothuajse asnjë smundje, nuk me thonë dërtejnë do në punë volontere, ose punë me pagesë, të cilën shteti nuk e banë, se ka prioritetet tjera, natyresht. Dhe dhe me thonë, ne nuk e dim saktësisht numërin e këtëre të smurve, por në ambulancat tona specialistike, qoftë në QKU, qoftë në klinikat private që kemi, numëri më i madhi të smurve është me pamjaftueshmëritë së zemrës. Po thuj se 60% të pacientve ditorë që vinë të ne kanë pamjaftueshmëritë së zemrës. Disa nga ata për shkak të valvulave të dëmtuara, disa për shkak të smundjes iskemike të zemrës që kanë kaluar infarkt, dhe gjithë këta kanë shenja të insuficiencës kardiake, të pamjaftueshmërisë së zemrës, disa më të lehtë, disa më të rëndë. Është pra një smundja si të themi me cilën ne kemi kontaktin më shumë të ditor, mujor, javor e tjera, dhe shumë e përhapur në Kosovë, unë besoj që është smundja numër një. Menaxhohet me terapi në rastin kur janë më të hershme, sigurisht, që e përmendës me terapi menaxhohet mjaftë mirë. Në duhet të themë se pamjaftueshmëria e zemrës, sot për kundër avancimit të për të madhë, ka një vdekshmëri relativisht të lartë. Dhe njerëzit me pamjaftueshmëri të zemrës kanë një dekurs, kanë një prognozë po thuaj se me kancerin. Dhe ma përveç kancerit të mushkrive, i cili ka një dekurs më të keq, po thuaj se pamjaftueshmëria e zemrës në botë, në krejtë rruzullin toksor, që ka të dhëna, jetë gjatësia është afërsisht e barabartë me kancerin. Pra, është një smundje shumë serioze, është një smundje që duhet me mjeku jashtëzakonisht mirë, dhe është një smundje që para, kur kam qenë në student në vitet 90-a, dhe më thamë, ka qenë pothuaj se ekuivalente me vdekjen. Të gjithë pacientet me pamjaftueshmëritë të zemrës, mbrenda 2-3 viteve kanë vdekë. Janë bërë studime shkencore, hulumtime shkencore të randomizuara, shumë të rëndësishme në vitet 90-a, në vitin 92, 93, 94, të cilat kanë zbuluar mekanizmin patofiziologik të pamjaftueshmëritë të zemrës dhe përrjedhoj dhe kanë fut në treg barna të reja, të cilat në njërë jashtëzakonisht perfekte e kanë rrit jetëgjatësinë. Dhe tash, pa modesti po e thamë, se unë kam 10 pacientë, të cilat i kam qenë nga pas lufta,
madje kam disa edhe para lufte që kam pas para lufte në Kosovë para 99-s, do të thonë 22-23 vjet, të cilët jetojnë me një cilëtet jashtëzakonisht mirë të jetës, natyrisht të trajtuar me përpikri, me sipas guideline-eve të shoqatës evropiane të kardiologjisë, me përpikri nga ana e mjekut, por edhe qëllojnë që këta pacientë janë jashtëzakonisht të disiplinuar dhe marrin me përpikri këto barna dhe ata jetojnë shumë mirë sot. Që do të thonë është një befasi e këndshme për të mirë për këta pacientë. Mirë po. Sepse janë futë shumë barna, ta që është futë edhe ka një shumë barna, e vërtet ka shumë... Ka shumë barna, me gjithë se... Dhe ndonjerë dhe ngarkohet, më duket pak me terapite këta pacientë. Me gjithë se, domethënë, praktikisht për parandalu komplikimet përdoren shumë barna, por të pamjaftueshmëria e zemrës janë 2-3 barna, 3-4 barna, të cilat janë, si të thuash, barna të domosdoshme për trajtimin e këtyre të smurve, që janë ACE inhibitorët, beta blokatorët, diuretikët, spironolaktoni. Këto janë barna, këto janë 3-4 barna, kategori të barnave, të cilat, domethënë, varësisht nga situata, varësisht nga prodhuesit e ndryshëm, ato mund të lëvizin, por këto janë krejt 3-4 kategori. Por është më rëndësi jo vetëm dhënia e barnave, por është më rëndësi edhe titrimi i tyre. Titrimi këtyre barnave, sepse titrimi të këto barna zakonisht kërkon në fillim kërkon, domethënë, atë që anglezët e quajnë start low and go slow, dhe ma duhet me fillu me dozat vogla, dhe duhet me vazhdu rritje në dozave deri në stadin që pacienti toleran. Dhe sa ma shumë doza ma e ma dhe këture barnave që përmenda, në qovë se pacienti toleran, natyrisht duke mos ja ullë shumë tensionin, duke mos ja ullë shumë frekuencën të ranat e zemrës, atëherë ai pacient ka prognozët ma të mirë. Dhe po ashtu, është më rëndësi që këto barna të mos ndërprejen me njëherë. Gabimi që bëhet, sepse të disa pacientë tamën ne e mbrim dozën maksimale, dozën e knatshme, ose shkon të një mjek me eksperiencë matë vogël, natën të, dhe i thot dhe më bashkëpunim edhe me mjekun, po nga njëherë edhe vetë, thot më kanë tensioni dhe i nalë barnat. Dhe pastaj të të me fillu sërish nga jo. Kështu që, dhe më thonë, kemi një mbritje, tash është zbuluar, domethënë tash ka hyrë në treg edhe një bar edhe akoma më i mirë, që quhet Entresto, një bar për insuficiencën kardiake, i cili ka treguar rezultate më të mira edhe se këto barra që ne i kemi përdorur deri tash, dhe domethënë jetëgjatësia e këtyre smurve me kalimin e kohës vjen duke u rritur. Dhe kjo është një gjë e mirë. Mirë po, jo të gjithë pacientët me pamjaftueshmëri të zemrës mund të trajtohen vetëm me barna. Po, doktor, më falë, ta bëjmë vetëm një pushim shkurtër, kemi mjaft telefonuar të cilët po na presin, ta inkuadrojmë edhe do të vazhdojmë të flasim për këtë ku mbetet. Alo, mirë mëngjesi. Nëse po na dëgjon? Alo? A e kemi linjen tjetër që kishim mund ta provojmë më njëherë? Alo? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, ju përshëndesim. Ju përshëndes ju dhe doktorin në studio. Faleminderit, a keni pyetje të lutem? Po. Do sa më bëni pyetje doktorit, doktorun në vuj pe unaza prej Atlasit. Atlasi po më shkakto rroje të rregull sa pe në zemër. Dhe jam të përdor që të susë në nxezë dhe mbromja. Po njëm i operum edhe pe i zemër sa dhe në fëmini edhe. Aparat që probleme ma serioze në tarmen, për shambull, kjo problem. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit për pyetje. Pyetje shumë interesante. Ne kemi shumë pacient me patologji të unazave, sidomos të unazave të qafes, të cilet për shkak të anatomisë se fijeve nervore që ushqejnë organizmin e njeriut, ata shpesh herë, ose ato, referojnë për dhimbje gjoksi, për dhimbje shpine, dhe këto jenë zakonisht simptoma atipike, të cilat në shumicën në rastër nuk kanë të bëjnë me smundjet e zemrës, por gjithsesi një check-up kardiologik është i mirë se ardhur, në mënyrë që të përjashtojmë smundjet e zemrës. Me qenë se pacienti është i operuar në fëmini nga një anomali kongenitale, sigurisht e zemrës, atëherë do i rekomandoja një kontrol të detajuar, sidomos një me qenë se tash këtë duket me qenë dhe adult i rritur, me mosh të mesatare, nga zëri duket, atëherë do të duhej që të bënte një
kontroll të detajuar të zemrës, sepse mund për të hesh dilemat. Me shumë, domthonë ka një probabilitet lartë që nuk ka të bëjë me unazat kjo, sepse ka rrahje të rregullta të zemrës, duhet të bëj një ekozemre. Madje besoj edhe një ergometri, një stres test për të përjashtuar sëmundjen koronare, sepse është operuar që i vogël. Dhe në fund, në qoftë se nuk gjendet shkaktari, do të më hulumtu edhe hormonet e gjendrës tiroide, të cilat shpesh herë japin çrregullime të ritmit. Dhe në fund, në base një holter e kagenis të katërorëshe, në qoftë se nuk evidentohet kjo aritmi në një EKG të thjesht. Pra është holter monitorimi 24 orë EKG-s, i cili tash kryhet edhe në QKUK, madje kryhet edhe në shumë spitale rajonale, dhe këtë është një metode zgjedhur për të përjashtuar aritmit, ose për të verifikuar aritmit të cilat i referon pacienti. Po, e kemi dhe një telefonues po e marim me njëherë, alo? Alo? Përshëndetje? Përshëndetje? A ke një pytje të lutem? Alo? Përshëndetje? Për ju edhe për doktore? Të lutem ulja zërin televizorit, të lutem. Alo? Ka i herë, kam rehet e zemrës, pak si ma të shpeshta, po nuk kom zgjatë shumë deri ka 2 minuta. Po? E deshta me dytë e kërë shka po më preferen me bo. Mirë? Rajet e shpeshta të zemrës, në rastet të ralla janë edhe në më percepcionet e pacientëve. Pacienti mendon që ka rrahje të shpejtë, apo në fakt nuk ka. E ndjejmë se cili besoj ndonjëherë kur na duket se kemi një tajkardi. Zakonisht është të moshat më të reja, se do mos të gjinia femrore, kjo ndodhë pak ma shpesh. Kurse të moshat më të avancuara, si që duke i pacienti, qërgullimi ritmit, aritmija, rrahje të shpejtë, ose të qërgullta të zemrës, zakonisht janë shenjë e një patologjie në zemrë. Dhe unë i rekomandoj pacientit që gjithsesi fillimisht të bëjnë një vizit kardiologu dhe një ekozemre, EKG ekozemre, jënë të domosdoshme, pastaj duke pa dhe në qoftë se kjo evidentohet në ekozemre dhe në EKG se ka një patologji të trajtuhet patologjia bazë, si duke të kjo pacient, dhe më thonë patologjia bazë e zemrës duhet jetë një smundje tjetër dhe refleksioni saj ose komplikacioni saj është që mund tjetë aritmia. E supozume, sepse mund të dalë edhe normale, po gjithësëse një vizit kardiologu me një ekozemrë dhe një EKG është e domosdoshëm të këj pacient. Një pushim shumë shkurtër, pak marketing dhe këthemi për ta vazhdu dhe pjesën e fundit bisedës. Nëse do të mund të shikonim organet tona se si duken gjatë një stili jetet të tilë, ato do të dukeshin kështu. Ndryshimi juaj është i pashëndetshëm dhe nuk merreni me aktivitet fizik, e gjithë trupi juaj e vuan atë. Por çfarë do të ndodhë me trupin tuaj nëse ju do ta bëni të kundërtën? E gjithë trupi juaj do të jetë mirënjohës. Konsumoni fruta dhe perime. Konsumoni drithra integrale. Zvogloni marrjen e sheqerave dhe kriprave. Shmangni pijet e gazuara dhe ato që kanë sheqer të shtuar. Shmangni ushqimet e paketuara dhe mos harroni pini sa më shumë. Zgjedh ushqimin, zgjedh jetën. Kjo fushat implementohet nga AQH dhe mbështetet nga Agjencia Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Kardiologu Gani Bajraktari është në studion tonë dhe për disa minuta për të shpjeguar dhe mëtej rreth pa mjaftu shmërisë zemrës dhe problemeve të tjera që kanë bëjnë e zemrë. Një telefonues tjetër më duke që është duke në aprit po e marrë me njëherë. Për shëndetje. Pi 2003 jam të masargashe i këshyre në une. Po? Për shëndetje. E pi që më ka vanë për sërodin ose shpëma qëse si kom vëmët, e pi aspirinin edhe skopril plus pi. Po? Po, për sërodin edhe
Shkoprillin. 120 vjetë, sa vibjen, për 2003, po që ta është marral pa shkoj të doktor Masari. Por, konografijen e kombo. Po, konografijen e kombo të agimi. Dhe agim të profesor, doktor Agema, që kemi në Prishtinë e ti. Po, dhe ndjeni mirë me shëndet, a keni ndonjë shëndet? Me shëndet, që ta është komunist ka pak më plak, i kombo 65 vjetë, po nuk jom keqë. A duhet me shku me qëtë mjekime, a me ndërru dishka? Pështirë thuet, pështu? Të përgëzëm asë pari për shëndetin e mirë, shëqyrë që i e mirë, edhe do më thonë të rekomandoj që të shkosh të profesor Masari, është një profesor i njohër, pak maral, pak shkoj vada. Ashtë e ke doktorin shumë të mirë, kështë që unë të rekomandoj. Pi 2003, se jënë kërë dy netë në repartë. Shumë mirë, kjo është tregusi maj mirë se e ke mjeku në mirë edhe mjekimin e mirë. Edhe pacientin gjendit mirë. Edhe pacienti është mirë, urime. Dhe naturisht që duhet të ndiqesh vizitat të profesor Masari. Po, të më shkoj më rralë, por tjetë në kontinuitet. Tjetë në kontinuitet, po. Po më thonë se e kemi dhe një telefonuës, ta marim edhe atë, alo? Mirë më nxese. Mirë më nxese. Keni pyetje, ju lutem? Po, dështë të përmë një pyetje mjekut. Po? Kam dhe një jetë që një sferje më brendë dhe zemë. Jam 50 vjeqare, po shë. Si të bëjmë? Mosha dhe njërë të lute? Mosha 50 vjeqare, da. 50? Do të vetëm këto e keni therje që e ndjeni si brenda zemrës, s'keni shqecim tjetër? Keni një djegje, një therje. Falim derit, zotri, mund të amer një përgjigjën nga doktori? Në princip, therjet, dhimbjet me karakter therës, apo si djegje e përshkruan? Nuk kanë etiologi nga zemrë, po këtë desha të them dëmanë, sepse anamneza është shumë rëndësishme në mjekësi, dëmanë, sidomos në kardiologi, është anamneza, bashkëbisedimi me pacientin, dëmanë, në qoftë se pacienti ka dhimbje me karakter therës, atëherë zakonisht nuk janë me etiologi, nuk janë nga zemrë. Por në qoftë se kjo thot pacienti, thot pastaj se kam edhe një djegje, kjo djegja mund tjetë kryesisht djegja në gjoks, mund tjetë ose nga smundjet e sistemit gastrointestinal, nga lukthi, ezofagu, ose mund tjetë nga zemra. Shpesher, të smurët me smundje me ngushticat arterieve koronare, në aktivitet fizik, dhe më thonë, kanë djegje, por këtë pacientit duhet shkoj të vizitoj një mjek, dhe natyrisht të bashkë bisedoj më gjatë me mjekun, sepse anamneza merë ko, merë disa minuta, 7-8 minuta, 10 minuta, dhe pas një anamnezit të mirë, besoj që mjeku dhe të vi në konkluzion për etiologjin e kësaj dhimbje, dhe dhe të kërkoj hulumtimet në varsi edhe të faktorve të rezikut për smundje të zemrës. Zemrës, po. Ka shumë telefonuës, por kuas në mjafton që ti marim dhe të tjera, sepse duhet që të bashkëbisedojmë, ishim duke folë për pa mjaftu shmërin dhe trajtimin medikamentos që ju e vlerësuat që është mjafti zhvilluar. Mirë, po, kur nuk krym punë trajtimin medikamentos, sigurisht që vjen shpreja ana kirurgjike, apo? Qka tutje? Pa mjaftushmëria zemrës në një numër të konsiderushëm të pacientve, dhe më thënë pavarësisht zhvillimeve, pavarësisht studimeve, pavarësisht barnave shumë të mira që jenë në treg, e për fatë mirin edhe në Kosovë të gjitha barnat për pa mjaftushmëri të zemrës gjinde në Kosovë, në disa raste dhe më thënë dështën. Dhe duhet të hulumtojmë gjëra tjera se si këta njerës të shpëtojmë nga vdekja, por edhe të shpëtojmë nga rënja e kualitetit e jetës. Që kjo është edhe më rëndësishme. Po, sepse dhe më sët në vendet e zhvilluara, po tuj se është ekuivalente kujdesi për të mos vdekur pacienti, por edhe kujdesi për të mbajtur kualitetin e jetës. Dhe më atë që pacientit jetë të pakten i livizshëm, të dalë të shëtis në rrugë, në një shëtitore, të kryjë nevojat e veta fiziologike, të vetë ushqejet e tjera, të cilat janë jashtëzakonisht rëndësishme për një njeri i cili jeton. Në këtë rast, jenë ba disa hulumtime, për disa që ne i quim device, ose mjetë ndimëse të punës e zemrës. Zakonisht, dëmonë të smurët e cilet kanë funksionin pompë të reduktuar dhe kanë qërgullimet ritmit, ose kanë rëzik të lartë për qërgullimet ritmit, sot vendoset një pajisje që quat ICD, defibrillator intrakardiak. Dëmonë, ju e keni pa në për filma, në për emisionet ndryshme edukative, që bojnë ato goditjet elektrike nga jashtë, është e një të gjë vetëm se këtë goditje në bënë nga brenda. Dhe pacienti kur është në rrezik me vdek dikun në shtrat, në duke fjetur, në banjo, në rrug, ai
i bën goditje elektrike ky aparat dhe është jetë shpëtues. Dhe studimet kanë treguar se pacienti e heton, zakonisht e heton. Çka duhet bëjnë në Kosovë? Në Kosovë, me të thënë vërtetën, ne para 5-6 viteve kemi bën ICD-n e parë dhe tash ti bëhet edhe në spitalin publik, edhe në spitale private. Po, veç pacientët të cilët kanë të instaluar këto. Po, nuk është numri i madh i tyre, nuk është numri i madh i tyre, numri është jashtëzakonisht i vogël. Karshi nevojave të pacientëve për këtë pajisje, sepse në statistikat që kanë... Po, shiko, vendet e varfra, do më thonë, dijet kanë mundësi të vogla financimi. Është e shtrajt si pajisje për të blerë, është disa mijë euro, nuk e di çmimin sakt, por është disa mijë euro dhe këtë, pastaj e marrin, do më thonë, shteti blen sasit vogla, aplikacionet për me vendosja, noja, mundësia për me vendosë privat është e madhe, e vogël, pastaj kanë edhe, përveç kësaj kanë edhe, si të thuash, edhe indikacionet, në base mund të them se nuk janë shumë të qarta për shumë mjek të rrethëve, jo të gjithë mjekët në mënyrë i adresojnë të pacientë, dhe ka edhe diagnostifikim jo të mirë të nevojave, dhe natyrisht është një pajisje standardit lartë. Dhe është në disa pacientë, në kategoritë të caktuar të pacientët të cilët kanë disinkroni miokardiale, kur ventrikuli majtë, kur barkushja majtë nuk të kurët në njërë sinkrone, por të kurët në herën e njërë në anë, pastaj në anën tjetër, kur vënohet të kurja saj, është një pajisje që quhet CRT, ose Cardiac Resynchronization Therapy, terapia resinkronizuese, është një pajisje që bëhet me tri sonda, me tre tela, të cilët pastaj të ndojnë me këthy zamrën në që të kurët në njërë sinkrone. Për fat të keqë, kjo pajisje është shumë e shtrajt, procedura është kogja e komplikuar, dhëtë eksperiencë e madhe. A bëhet e një? Mjekësore bëhet, ka fillu të bëhet, 2-3 vitet e fundit, 5-6 vitet e fundit. Numëri i tyre është jashtëzakonisht i vogël në Kosovë, dhe përveç kësaj edhe rezultatet, sukseset, nuk jenë të mëdha të kjo pajisje. Dhe ma si pas studimeve në vendet e zhvilluara, rrëth 1/3 këtyre pacientve nuk kanë pas përgjigje të mirë. Kërsoja vlenë që të bëtë një që e tiju? Po, jo, në qoftë se ti ke shansa 60% të fitosh, 66%. A humbë diçka në qoftë se... Shumica nuk humbin diçka. Dhe të ndohet, dhe ma jenë indikacionet e qarta, naturisht, ne duhet jemi si komunitet mjekësor, aje që kam apelu gjithmonë, edhe në konferencat që kemi majtë këtu, edhe në postimet e mija në rjetet sociale, edhe në ligjeratat që kemi në nivel të shoqatës kardiologëve, edhe në klinike në kardiologjisë, që indikacionet duhet tjenë të respektuara 100% si pas udhërëfysit e shoqatës evropiane të kardiologjisë. Pra ne kemi kryesisht udhërëfysin e shoqatës evropiane, të cilin duhet të zbatojme për pikri, dhe tek tuk të marim edhe nga shoqata amerikane e kardiologjisë, që kanë udhërëfysë shumë perfekt, por bazike kemi dhe ne nuk guxojmë asnjëherë të shkruajmë një pajisje të vendoset një njeriu i cili nuk ka indikacion të qartë, indikacionet duhet jetë të qartë. Por edhe brenda këtyre indikacioneve të qarta, studimet që kanë bërë në vendet ndryshme, një nga këto studime kanë bërë në Suedi, dhe madje të unë kanë dalë rreth 42% non-responders. Doma nuk kanë përfituar asnjë gjë nga kjo pajisje, por ata që përfitojnë, kjo pjesa tjetër e pacientëve që përfitojnë, ka një jetë, është zakonisht më të mirë, kualitative më të mirë, dhe më bëhet fjallë për ata që quen end-stage patients, pacient me në statë të rënduar, në statin terminal të smundjes, jo në pacientet që kemi me pamjot të shmerit zemës, që ma mund të vijin në ambulonë specialistike 50 pacient, ose 100 pacient, dhe nga këta 100, një mund të ketë indikacione për CRT. Dhe në fund, është ajo që ne e quim transplanti zemrës, zemrë artificiale për cilin përmendëm. Jo, është transplanti tjetër gjë. Transplanti zemrës është bërë që shumë vite, mos gaboj... Po mendoj zemrë artificiale, se e tash... Jo, njëre kemi transplantin e zemrës, i cili akoma është indikacion vital për një kategoritë saktuar të pacientve, të cilit, dhe më nënë, zemra miret nga një person tjetër, i cili në një aksident komunikacioni, ose në një fatkesi tjetër mund të këtë vdekur, por që zemrën e ka vitale, dhe mund të këtë vdekur në thojza. Ta shgabim këtë, sepse pacientin ka për shamull dëmtim të pari këthyshim të trurit, ose këputje të kokës, ose diska të tilë, rast të tila, cilat, me thotë vredin, ne nuk i di mirë, se janë banka e transplanteve me qender në Bruxelles,
banka transplantëve në qendrën në Bruksel, ajo ka atë rrjetin nga shtetet e zhvilluara, shtetet e Unionit Evropian, ku ata kërkojnë me tipizim gjeneve tjera, e kërkojnë zemrën e cila mund t'i bini një personi tjetër. Do është, është një ndërhyrje jashtëzakonisht e komplikuar, le që është teknikisht e zorshme, në Kosovë nuk është realizuar dhe nuk bëhet fjalë të realizuar të besoj edhe për shumë vite, por që teknikisht është e zorshme, por edhe që tipizimi, gjetja asaj zemrë është e zorshme dhe koste janë është shumë e lartë. A kemi pacientë, pa kësa jeni të informuar, dhe thotë jo që kam përfitu nga shtetet nga e tjera? Nga transplanti, po, kam, unë kam dikun dëma që jetojnë, kam 3-4 pacientë me transplant zemrës. Qëfar cilësie të përzbojnë pas? Mirë, jashtë zakonisht mirë, mirë, shumica për i tyre kanë cilësit mirë, kualitet jetës mirë, por... Nuk është të leshet bëtë kjo për shtatja, apo për puthja e zemrës? Ata kanë zhjetë të gjithë jashtë, kryesisht pacientet e mi që i kanë këta tre kanë bërë në Austri, Austria ka pas një bashkëpunim me shtetet e ish Jugoslavis, Graci sidomos, dhe një në Zvicër, por jetojnë mirë ata. Ndërkaq, së fundi, është folë shumë, është inicu nga një profesor francez, shumë i njohur për komunitetin e profesionistëve të smundjeve të zemrës, që quhet profesor Carpentier nga Parisi, i cili ka inicu implant, dëmanë, zbulimin e zemrës artificiale. Është përdor të disa pacient në njërë hulumtuse, në stadin hulumtus, dhe së fundi, para 2-3 javësh, nuk e di saksit datën. Si ka qenë ajo që është përdor të ata pacient, qëfar... E, tash, dëmanë, tashti, Agjensioni Evropian për produkte medicinale e ka leju përdorimin e kësaj pajisje të të smurët me smundje të avancuarat të zemrës, por realisht duhet të di opinioni se këtë pajisje e ka leju për përdorim si bridging, si periud kalimtare deri në gjetje në zemrës për transplant. Sa mund tjetë kjo periud kalimtare? Ka njerëz mund të presin varsisht prej sepse është kërkese madhe për transplantin e organeve në përëndim dhe mund do që dëma o presin me vitet e tëra. Dhe ka drejt që ta përdorë dhe dhe... Dhe këta pacient shumë nga ta kanë vdek në pritje. Kanë qenë listin e pritjes dhe ka vdek. Ta është i përëndimi me qenë se ka është më i pasur, ka para dhe ka zbuluar një zemrë e cila dëmon është një bridging terapi deri në gjetje në zemrës për transplant. Po ju e përmendë që mund shkoj edhe me vite, me vite, dritë e gjetje e transplantit. A mund kjo ur, ta quajmë kështu, kjo zemrë artificiale që të presë, që ndroja që gjatë në organizëm? E para, dëmon, e para, për të qenë korekt me juve dhe opinionin, dëmon, është një pajisje sintetike, me materiale sintetike, që jeni nuk e dim qëfar pajisje është, se nuk kemi edhe interes me u fut asë thell me ditë. Ate e din ata ekspertet që e kanë bërë. Dhe unë besoj që ata dërisa e ka leju Agjensioni Evropian për produkte medicinale, aty është një grup ekspertësht i cili i ka dhënë dritën jeshile duke pas parasysh se kjo pajisje është kompatibile me organizmi dhe është... Një zgjidhje shumë i mirë, mendoj. Zgjidhje e mirë. Dhe unë, ajo që ka unë dhe valë, se unë i takoj ati... Në duhet që ta përmbyllim, dhe thotë, sepse i kemi nga kanë të i kalu minutat e regullë, kështu që... Vesë ta themë dhe edhe një fjali përmbyllë, se që unë i takoj ati kontingentit njerëzve optimist, dhe unë jëmë optimist se kjo zemër artificiale. Me qenë se këta zbulus duke filluar nga profesor Carpentier, që është shumë i famshëm në kardiokirurgji, dhe ekipi inxinjerve, se zakonisht të e bëjnë me shumë bioinxinjer, se këtu ma shumë kanë rol bioinxinjerit në sa mjekët për të gjithë atë, dhe riso kanë arrit që të bëjnë një zemër i cili do të ketë një bridging terapi për disa vite, 2-3 vite, mund tjetë në organizme njëriut, unë besi që shumë shpejt me avancimin e teknologjisë, sepse është në zbulime shkencore është më rëndësi ka qenë me u zbulu telefonit celular, patent, pastaj avancimet rrjedhin në mënyrë jashtëzakonisht rapide. Dhe po mendoni që mund të jetojmë pas me këtë... Unë besoj që shumë shpejt, unë besoj, jam optimist që shumë shpejt, është qështi vitesh që kjo zemër të jetë e përhershme, dhe të mos ketë nevoj fare njëri për transplant, kjo dhe të jetë një zgjidhje perfekte,
sidomos për qytetarët e Republikës së Kosovës. Një zemër e tillë, a do të mund të jetë edhe në vendin ton? A do të ketë mundësi që mjektant të cilët janë profesionist ta bëjnë një intervistë? Jo, unë nuk jam në këtë fushë, pavarësisht që thash i takoj optimistëve, në këtë fushë nuk jam shumë optimist, sepse domethënë don eksperiencë të madhe të mjekëve, ndoshta mas disa vite, mas shumë vitesh, po sepse domethënë në Ballkan, në përgjithësi Maqedoni, Kosovë, Malzi, Shqipëri, domethënë nuk bëhet transplant i zemrës. Dhe kërkon edhe infrastrukturë, kërkon para, kërkon pajisje të mëdha. Por unë besoj që domthonë në qoftë se ne domthonë kemi motivacion më të madh dhe dërgojmë 2-3 mjek në një trajnim jashtë vendit, pse jo, mund ta aplikojnë edhe ata. Patjetër. Po. Mirë, kjo është lajm i mirë megjithatë që po avancohet në këtë fushë dhe çdo herë dhe ne të jemi në trend me vendet e zhvilluara. Doktor, faleminderit shumë që ishit në emision. Faleminderit, ishte një kënaqësi.